Ky është horoskopi ditor i datës 27 tor 2023, mundësuar nga 10 Euro Travel. Dashi, ditë mjaft pozitive dhe me diell kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të hidhni poshtë çdo tabu dhe do të rregulloni të gjitha problemet që keni pasur me partnerin. Beqaret falëndimës së Plutonit do të takojnë një person me të cilin mund të fillojnë një histori dashurie. Në planin financiar do të keni mundësi ta stabilizoni situatën. Demi, Urani do të jetë i pozicionuar keq në qiellin tuaj të dashurisë. Do të debatoni për gjithçka me partnerin dhe nuk do të hapni rrugë për asgjë. Beqaret do të kenë mundësi vetëm për aventura kalimtare, asgjë më tepër se kaq. Në planin financiar duhet ta shtrëngoni shumë rripin nëse nuk doni të keni probleme. Binjakët, mjedisi yjor do ta favorizojë pafundjetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Do i shihni gjërat më me pozitivizëm dhe do të toleroni më tepër. Edhe beqaret do të kenë një ditë euforike dhe mjaft të këndshme. Personat që do të takojnë, do të ashtojnë dëshiren për të jetuar. Në planin financiar ka rrezik të përballeni me surprizat të këqia. Gaforja, mundohuni të mos e gjykoni ashpër partnerin tuaj sot siç keni bërë kohët e fundit, sepse gjendja e tij shpirtërore nuk do të jetë as pak e mirë. Beqaret do të kenë disa takime interesante, të cilat me kalimin e kohës mund të shndrohen në diçka më tepër. Në planin financiar situata do të përmirësohet. Luani, prezenca e Marsit do të jetë pozitive për jetën tuaj në çift. Do të keni komunikim më të mirë me partnerin dhe do të zgjidhni të gjitha mosmarrveshjet që keni pasur. Beqaret do të kenë një ditë të mrekullueshme dhe të mbushur me takime. Në planin financiar, nuk mund ta përmirësoni situatën pa shlyer borxhet. Virgjëresha, do të jeni mjaft tolerant dhe të mirëkuptueshëm me partnerin tuaj sot. Lidhja do të ecë më së miri, madje mund të merrni edhe disa vendime me rëndësi për të ardhmen. Beqaret do të kenë flirte pafund, por asgjë më tepër se kaq nuk do të sjellë kjo ditë. Financat fatmirësisht nuk do të jenë as pak problematike. Peshorja, ditë mjaft premtuese kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të provoni kënaqësi të reja pranë atij që dashuroni dhe do të dëshironi të qëndroni gjatë gjithkohës me të. Beqarve nuk do t'ju pëlqejnë as pak angazhimet serioze dhe pse mundësitë do të jenë të shumta. Financat do të kenë disa tronditje të vogla. Akrepi, rutina do ta pushtojë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Her pas here do të mërziteni dhe do të kërkoni me ngulm ndryshime rrënjësore. Flisni me atë që keni në krah. Beqaret do të fillojnë të pëlqejnë mjaft një person i cili në dukje nuk ka asnjë vlerë. Në planin financiar do të keni goxha vështirësi, kështu që duhet të bëni kujdes. Shigjetari, nëse keni kohë që jeni në një lidhje, sot pritet të merren vendime mjaft të rëndësishme për të ardhmen. Të dy do të jeni në një mendje për gjithçka. Beqaret duhet të përfitojnë sa të mundin nga ftesat që do t'ju bëhen, sepse të tilla rrallë vijnë në jetë. Në planin financiar duhet të tregoheni shumë të matur me shpenzimet. Britsjapi, ka shumë mundësi që sot ata që janë në një lidhje të kenë debate me partnerin, por në mbrëmje pasioni do të jetë edhe më i zjarrt se çka qen kohët e fundit. Emocionet do të jenë të forta, si ato pozitivet edhe negativet. Beqaret më mirë të mos hedhin hapa të nxituara sepse nuk është koha për një lidhje. Në planin financiar do ta keni të vështirë të gjeni ekuilibrin. Ujori, jeta në çift do të përballet me disa probleme të vogla gjatë kësaj dite. Do të diskutoni me partnerin dhe deri në mbrëmje nuk do të gjeni ndonjë zgjidhje. Beqaret do të ndjehen mjaft mirë ashtu siç janë dhe nuk do ta ndjejnë nevojën për të krijuar një lidhje. Në planin financiar do të bëni çfarë të mundeni që të mbroni interesat tuaja. Peshqit, asnjë planet nuk do të influencojë negativisht në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe gjithçka do të ecë më së miri. Disa do të kenë edhe momente romantike. Nëse jeni beqar, ka ardhur koha që gjërat të ndryshojnë. Ekuilibri do të mbizotërojë në planin financiar dhe nuk do të keni për çfarë të shqetësoheni. Ky ishte horoskopi ditor i datës 27 tor 2023, mundësuar nga 10 Euro Travel.